Në kishën e Shëntrinis në vrak të malësisë së madhe, pakicat serbe morën pjesë në meshën e shenjtë ku kremtua festa Shënsavës. Famulltari i kishës ortodokse në Shkodër, at Nikola Petani, i cili tashmë të ketë në përgjegjësi dhe kishën e pakicës serbe në vrak, uroi besimtarët për këtë fest. Uroi të gjithë besimtarët serbe malazes pakica që kemi këtu në vrak për ditën e Shënsavës, sepse për këtë komunitet duhet të kësemi shumë, sepse Shënsava është diçka e cili ka qenë në shekuj, traditë popujve slavë. Edhe komuniteti i pakica tona që kemi në vrak, festojit sa Shënsavin. Bekimet e Shënsavës pa që gjithmonë edhe Shënsava qoftë mbrojtësi për ju dhe për familjet tuaja. Pavlo Jako, drejtues i shoqatës serbe në Shkodër Rozafa Moraça, thotë se festa e Shënsavës është një ditë e rëndësishme, sepse si pas ti, është një prej shenjtoreve serb më të rëndësishëm. Ka qenë Shënsava një promotor, një njeri shumë njerëzor, edhe promotor i mësimit të gjuhës cirilice në tek popujt slav, kudo që kanë jetu në Ballkan. Ne është viti 6 muaj që e festojmë, do më thanë që është para, është festu për para 1934-shin, andej, nërsa që është 34-shin e deri në kohën e demokracisë, asë nuk është diskutu, asë nuk është ba fjalë që të festohet. Figura Shënsavës është tejet e diskutuar për shkak të polemikave të shumta të historianëve, por edhe politikës edhe brenda në Serbi. Një pjesë pretendojnë se Shënsava nuk ka qenë serb dhe madje as shenjtor, ndërsa Serbia e cilëson si një prej shenjtorëve më të rëndësishëm të mesjetës.